Find It, aplikacioni që ju nevojitet çdo ditë. Sa herë ndodh që të kërkoni atë barin për të cilin të gjithë po flasin? Po atë restorantin që ofron edhe një këndë lojrash për fëmijë? Ju duhet një pikë karburanti apo një parking me lavazh? Doni të dini eventet kulturore dhe sportive që zhvillohen këtë javë? Këtu keni përgjigjen. Kërkoni gjithçka rreth jush sa më natyrshëm. Find It është ndërtuar të mendoj si ju. Thjesht shkruaj atë çka kërkon. Find It, Shqipëria në maj të gishtave.